Lideri i opozitës Sali Berisha deklaroi në 32 vjetorin e themelimit të degës së Partisë Demokratike në Vorë se në Shqipëri është rikthyer monizmi, tashmë i bazuar në krimin, vjedhjen dhe drogën. Teksa e konsideroi kryeministin Rama armik, Berisha tha se demokratët janë në mision për përmbysjen e monizmit dhe fitore në mbarvendin. Kemi një armik përpara dhe ky armik duhet përballet me ne, përballje dhe vetëm përballje, për të shporur këtë kalpsir nga skena politike shqiptare. Demokrate e demokrat, ne ecim sigur drejt fitores. Drejt fitores që meritojnë. Shqiptarët nuk mundet kur të qeverisen nga një kryeministër i cili ka 60 fishuar, importet me Kolumbin dhe ka ndërtuar në zemër të Europës shtetin e drogës. Berisha përmendi skandalet e fundit që nga korruptimi zyrtarit të FBI-s, afera e portit të Durrësit apo ajo me call centrat dhe theksoi se Edi Rama nuk mund të pranohet më si kryeministër. Ne nuk mundet kur të pranojmë të qeverisëm nga një kryeministër i cili me firmën që vendosi sot u grabit shqiptarve pronën publike në të çmuar portin e Durrësit, i cili me klanin e ti Amant Josif Olsi Ram, nuk mjaftoj sa vjedhin në Europë, po dalë në u vjedhin 2 miliarde euro qyetarve europian. I lejon vetës për pushtet e vetë të korruptoj njeriu ndër më transishmit në botë për sigurin e shteteve të bashkuara, por jo vetëm atyre. Imaginoni ju, ta përdorate si killer për opozitën. Nuk mundet ne të pranojmë të situatë. Berisha deklaroj para qindra të pranishmeve dhe synimet kryesore të opozitës. Së pari, fitore në Indrit Hoxhës, fitore në opozitës. Objektivi dytë, përmbysje e monizmit. Edi Rama duhet largohet. Një minutë më parë nga pushteti. Në këtë takim merrte pjesë edhe kryetari i partisë Liris Ilir Meta, i cili vlersoi kandidatët e dalë nga primaret dhe deklaroi mbështetjen e plotë të partisë të tij për fitore me 14 maj. Nga primaret, siç kanë dalë disa super kandidatë, që tani i di i gjithë Shqipëria dhe i krahason me kandidatët e rilindjes, si që është Luciano Boçi, profesorin Elbasan, si që është Belind Këllicin Tiran, si që është Igli Cara Ndurës, kemi edhe një super kandidat në Vorë. Mbështetjen më të pakufishme për Indrit Hoxhën, për opozitën e bashkuar, për fitoren e 14 majt, Kandidati opozitës së bashkuar Indrit Hoxha tha në fjalën e tij se do t'u rikthej bashkinë qytetarëve të Vorës dhe kishte një mesazh për kundërshtarët socialistë. Ju jap fjalën se Edi Rama dhe bandat e tij nuk do të kenë asnjë shans përballë uraganit blu të votave në 14 maj.